Do të shkojmë tani në një takim ku merr pjesë kreu i qeverisë Edi Rama, ministri i ekonomisë Gonxhe dhe ministria për biznesin Ibrahimaj në një bashkëbizetim me bizneset për rëndësin pra të deklarimit real të pagave. Ndjekim në këto çaste fjalën e kryeministrit. Sojmë dhe të mos presim përmirësimin gradual, por të kërkojmë një përmirësim të shpejtë. Në një adresim të shpejtë. Por që dëshirojmë dhe besojmë që kompanitë nuk do të jetë nevoja të vijen në presionin e masave të rënda administrative dhe me gjas dhe penale për grabitjen e pensioneve. Kjo është grabitje. Është fjalë shumë e rëndë, është një turp shumë i madh, është një sjellje që ka marë statusin e vijës së sjelljes në shumë biznese me një mungesë përgjegjshmërie që jam i sigurt që kur ju thua ose kur dëgjojnë fjalën grabitje mund të jenë të fyer, po kjo është grabitje. Kemi ardhur këtu për këtë, duam të përcjellim tek ju po përmes jush dhe përmes ekranit të gjithë ata që i përkasin kësaj kategorie, kategorisë sipërmarrjes, një shqetësim dhe një apel dhe një ftesë për të krijuar një front përbashkët në këtë punë. Se në fund të ditës, dhe po e mbyll me kompaninë që na ka mikpritur, e cila është një nga aktorët kryesor në treg, dhe që ka të bëjë drejt për drejt me konsumin, ato para përsëri në masën më të madhe rikthehen në konsum. Dhe përsëri gjenerojnë të ardhura të tjera. Është shumë e pa drejt, është shumë e pa pranueshme, dhe ne duhet së bashku të bëjmë pa tjetër atë që na takon se cili. Për e kaloj fjallën ministrit të ekonomisë dhe pastaj me radhë ministres për sipërmarrjen, zëvëndës ministres së ekonomisë, drejtorit të Institutit të Sigurisë Shoqërore dhe drejtorit të ri të përgjithshëm të tatimeve, i cili i është bashkuar skuadrës tonë pas një eksperiencë 10 vjeçare në Shtetet Bashkuara në fushën e taksave dhe të auditeve financiare, dhe pastaj do përpiqen të bëjë disa konkluzione, sigurisht i gatshëm për të dëgjuar edhe ju çfarëdo që keni lidhur me temën.